улетуем, Джан. Улесает урга пискама гурит, не улетуем. Улетуем да упиктакуем ме малин фушен, упиктакуем ме етен на кта кантьер. Дэ энде на кта кантьер нуку бойм хал этернитеве дэ черпичве прей бальте, муреве че гримоен си скелете, ме пуртека тэ тата, э гjitha э алармуар, журма э трарве нам банзюар. Нук э куптоим, ку филон дэ мбарон стили архитектурës, ку ян гjymtyрët, трупи, бузët, пjеса тjetër э мбулуар, штреса э имët. Нë плюхуре нë друто ардhur nga malet, me zbritmave të sëpatave dhe karpantjerve, shohim se si arterjet e jetës vrugen. Të gjithë duen edhe kur kruhen, mendimeve u kalet pyllin në flak. Pas çdo ashkle të lagur ngrejnë barikad, angështia e dritës më syn pa qeles, mendimi e mbulon me fasha arkitekturën e rallës. Është poter për gjatë ristelave, ku shfaqen kandxat imaginuar. Në një kantier të tillë, buzët janë zvaritje nga dalt, që ndizen si frenat e gomave në pistën e gjatë. Pjesa tjetër është artë, është një kantier i çuditshëm, aty zbret tashmë një ditë natë. Dhe fjala ikën qafohet në erë, ne mbjellim arkitekturën e ëndrës, ringrejmë tjetër kantier.